Coco. Coco. Coco! Ciao, bo! Bo! E cum ce oați în scop? Mă mor cică! Coco, hai, tanta night! Hai, bir, hai! Hai! Mam, valon, si jam mirë në që të mosh thyrë që ja kum njës me shku, nuk jam mirë. Edhe më thaj ke doktori mi mor aspirinat për shdo dit, që? Jo, dhe më rëdjallë jam si jam mirë heq. Si jam mirë heq, ja. Po që me bot ashtë se akomër e kush, dhëndër, a pe thyrë thuj në të këthejët. No, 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 unë së në thajri se në për telefonim hi, majtë të nketë. Të gjithë si në qartët. Të në qartët, gjithë që kam, të danë. Tere, tere për babin, thuj, hajde se ka orë qik. Ba, vesh më sum nervozo, ma shumë. T'lutna! Ma... a ka mërë nga i shpirt të delirë që mundet me ma thirë, a gjinë tash e me thirë? O s'di qa për ju këshyri se... Vete thirë, vete thirë. Edhe ju t'ma që të njësa numërin e këshyri. Ko është me s'kojnë pulsa? Edhe që kjo ndelë këtu. Këtë gjallë pa mu nuk i.